Zyra vendore arsimore në Durrës ka mundësuar organizimin e aktivitetit pranverë europiane, konceptuar në formën e një konkursi me performancat e nxënësve nga të gjitha gjinitë e arteve. Genciana Çako, specialiste pranë zyrës vendore arsimore, u shpreh për Adriane Televizion, se ky konkurs ka për qëllim ridimensionimin e ndërgjegjes kombëtare brenda një konteksti të vlerave europiane dhe aktivizimin e të rinjve në tërësi. Zyra arsimore vendore në planifikimet e veta ka bërë të mundur që të realizohen konkurse të cilat përfshin shkollat e mesme dhe shkollat nëntëvjeçare dhe sot jemi pikërisht në atë konkurs që ne kemi konsideruar pranvera europiane dhe është në kuadër të gjitha përpjekjeve që bëhen në fushën e edukimit të rinjve, të fëmijëve, për të ridimensionuar vlerat dhe kulturën tonë brenda të gjitha këtyre vlerave dhe kulture edhe europiane. Si një garë me pjesëmarrjen e rreth 40 institucioneve arsimore të nivelit të mesëm e të ulët, konkursi ka ardhur për publiku me netët e kulturës italiane, franceze dhe asaj angleze. Sot janë mbi 20 shkolla të cilat përballen me njëra tjetrën dhe në 3 ditë ne do të ndjekim performancat e tyre në gjuhën italiane, gjuhën frënge dhe gjuhën angleze. Dhe i kemi konsideruar ato mbrëmje anglofone, italofone dhe anglofone dhe frankofone. Me ftesën për t'ju bashkuar finales së malle, Çako u tha se kjo ngjarje kulturore veç këmbimi të kulturave dhe eksperiencave, vjen dhe si një nevojë në funksion të gjallërimit të jetës kulturore në nivel shkolle dhe rrethi. Këto do të kulmojnë, kjo veprimtari do të kulmojnë me finalen e madhe europiane. Sigurisht ju ftojmë që të ndiqni këta fëmijë të cilët në të gjithë zhanret e muzikës, të artit, pikturës, e gjithçka tjetër interpretimit. Ata vinë sot me gjithë talentin e tyre, por gjithashtu frymëzimin e tyre, për treguar se gjuhë e huaj nuk bëhet vetëm brënda klasës, nuk bëhet vetëm brënda mureve të shkollës, po ajo realizohet për te saj, ajo del nga këto konture dhe vjen për treguar se të rinjta nuk kanë asnjë ndryshim nga ajo çfarë shihet dhe paraqitet në kontekstin e një rinie të mbarë europiane. Për trenet me radhë, publiku pati mundësinë që të ndjek performancat në gjinitë e këngës, kërcimit, interpretimit, krimtarisë vetjake, arteve pamore, duke nisur nga vizatimi e piktura, si dhe video montazh.